që të gjitha to u janë shpërndar juve në mbi 20 milion misi... euro i ndonë si mbështetje për rinjalli ekonomike. Këtë gjë ekzekutivi Kosovare bëri në mbledhje në radhës të mbajtur të mërkurën. 15 milion euro u ndonë për punësim, 12 milion euro mbështetje për familje, afer 10 milion e gjusm euro për prodhuesit vendor, derisa 2.7 milion euro u ndonë për shëndetsi. Ndohen 4 milion euro për mbështetje në familjev që kanë humbur familjaren e tyre nga pandemija covid dhe shumë shpejt pra do të dalim pas miratimit të këtij vendimi do të dalim edhe me operacionalizimin dhe me njoftimin për qytetarët se si mund të aplikojnë dhe si mund të marrin mbështetjen për sa i përket kësaj mase. Murati bëri të qartë se këtë vit fillon implementimi shtesave për fëmijët dhe mbështetja për leonat, derisa tha se një pjesë e mjeteve do të ndahen për punonjësit shëndetësor. Marr parasysh edhe ngarkesën e stafit ekzistues, kemi parapaqë të ketë një mbështetje shtesë rombi pagën bazë prej 10% por jo më pak se 60 euro për muaj, për 3 muaj të ardhshëm, duke përfshirë edhe muajin gusht. Në këtë mbledhje kaloi edhe projekt ligji për konfiskimin e pasurisë pa justifikueshme, derisa u aprovua projekt kodi i procedurës penale që mundson dënimin në mungesë të personave që kanë kryer krime lufte. Kryerësit e veprave penale e veç mas kryesit e krimeve të luftës të ballafaqohen me drejtësi. Viktimat e krimit do të kenë një trajtim dinjitoz në të gjitha fazat e procedurës penale. Ekzekutivi miratoj edhe pikën për suspendimin zyrtarve shtetror në rast të kryrjes së veprave penale.